Tot un dot comunicoi edhe me kryetarin Aleancës për Shqiptarët Ziadin Selën që të fillojmë bisedimet dhe të konkretizojmë mundësit e bashkëpunimit për balotaj që në atë gjithë ato komuna ku ne shkojmë të mund të maksimizojmë rezultatin zgjedhor. A di shes, Simone e shpat e madhe, string, kur dhe tashi, bili bili në motrës, ose kush do që dhejezi, s'ka lidi. Se në kini shi familjen rëmë, si shenë uvnëve, o pisa mbo.